ka rënë vesh normal sepse është fusha ime në Senat tashti kanë mbledh disa eksperta shëndetësor në Amerikë, republikant ku i kanë ftu disa persona që lidhe nuk kanë më atë punë heq. Dhe më thonë ata kanë shumë followersa, i kanë 6 milion followersa e sipër, dhe më thonë kanë shumë djekës, janë të njohur në Amerikë dhe në botë për ata që ka flasin, por në esencën shkencore ata e njerëzit më mashtrus në këtë lami. Edhe janë disa njerëz tjerë të cilët nuk merren me influencerizëm, do me thonë nuk merren me TikTok, nuk bojnë asi fake videos ku janë të kesh, janë të thonë, nëse ushqimi ka këto ingredient dhe ti s'mund t'i lexosh diaj, nuk është as kredibil për atë punë, dhe ti dihet që ky ty të mët, do me thonë si të thonë, si të thotë dikush, ky ushqim ty të vretë, kjo dietë është vetëm dietë, si të ka që si, unë e kam qelsin, ose brendi ime ka qelsin drejt, jetës më të gjatë, ose jetës më të mirë, është një metode mashtrimit dhe marketingut, dhe këta persona e nëftu për me dhonë opinion aty në Senat, qysh me ndryshu sistemin Amerikan. Në esencë, ata e thojnë vetëm një gjithë që ka vlerë ndoshta, është ajo që thojnë, okej, ushqimi Amerikan është imbushur me sheqerë, porcionet janë shumë të mdoja, por mënyra se si e plasojnë informatën dhe 90% e informatave që i thojnë shkencëtarisht nuk janë të sakta.